Leonard, atere, ishte kjo një vendim i pritshëm i celibashit? Personalisht po. Nuk ishte asnjë gjë të re, sepse nuk ndryshoi asnjë gjë që nga momenti kur zoti celibashi u kërkoi i adresoi le të themi palët që të plotësoni dokumentacionin në lidhje me regjistrimin e Partisë Demokratike në komision nga KQZ-ja. Kështu që ishte më së i pritshëm, sigurisht nuk u mori një vendim dhe fakti domethënë që Kasi e ktheu edhe një herë në pranë komisionerit ishte për faktin domethënë se nuk pati një vendim. Kjo edhe për shkak sepse zoti Celibashi me shumë gjasa, un po amencoj, po besoj se e tillë është, për shkak të procedurës juridike, me shumë gjasa priste domethënë që grupimi, le të themi Partia Demokratike e zotit Alibej do të cilte, le të themi dokumentacionin dhe nuk ishte nevojshme në atë moment që të merreshe direkt një vendim. Duke parë se koha afati i ligjor kaloi dhe u shkuan më përtej u shkuan direkte në kasë sesa të jepeshe vendimi. Sot është dhënë vendimi, palët nuk kanë as konsiderohet një vendim. Ky është një vendim, palët tani nuk kanë asnjë gjë tjetër përveç se të paraqiten pranë kasit. Tanki moj vendimin e Celibashit dhe zotit Celibashit dhe pasaj kasit të vendosin në qofë se është i drejt vendimi që ka marrë letrimi i komisioneri apo jo. Në logikën time është një vendim i drejt nga ana e komisionerit.